mendje pej, kur s'ke kajama, i sillesh mita e nantam. Na nuk po thomi Zenel, po po thomi o Edvin, o mendje pej, kur s'ke kajama, i sille mita e nantam. Ky është Edvin Rama. Tani, ky është një hashkaban që nuk e ka shoqë. Ky është njeri i kot, si me udhëheq Shqipërinë një palaç, një fytyrë e poshtër. Po ti ore, nuk më dhimbset mor jetë mu, mor shelbalik, shelbalik punë paske gjanë. Ku e ke fytyrën ti mor? Qa? Unë u tham ju, bani qëndresë, do shashka që na vinë ne këtu, faqen e zezë e pashin, për veti, se na nuk e kina si komb me qanë ato si thot ajo zonja, e turp ketë si e ka. E ma ku, du me e përsha protestën, po protestën nuk do e përshaj. Protesta sa ka fillu, rrofsh jo shqiptar, ju du shumë me gjithë shpirt, me gjithë zemër. Ku është Edvin Palashja, Edvin Mizerja, pa ftyra i me me dalë popull shqiptar para. Patronazhistat, faqen e zezë, faqen, gjithë patronazhistat. Ku i, ku si, maskarenjë, s'u vi turp, s'u vi. Ku të shkoni ju, ku të shkoni, ku të futë mor legena. Uroj që të mirat pashi faqen e bardhë dhe ju si vinë në protestë. Rama në burg!